Yes, ju vazhdoni të jeni në Radio Travel dhe Premium Channel dhe bashkë me Boeing 104.6. Ne po shkojmë për në Pistoja dhe është e momenti për të takuar miqtan që jetën atje, për të folur për qytetin, për mënyrën se si jetohet në Pistoja në përditën. Dhe është një personazh i cili është diplomuar në fakt për inxhinierinë në Shqipëri dhe pas me një eksperiencë pune shumë vjeçare këtu, më pas në Itali si kuzhiniere. Okay. Normalisht, dhe ka punuar dhe si gazetare për të kthyer por në prap tek periudha e Shqipërisë dhe ka marrë pjesë në realizimin e disa projekteve ndërkulturore gjithashtu. Është në dispozicion pra atje për praktika dhe kurse trajnimi për të fituar aftësi të reja profesionale duke qenë se bën një mori të madhe punësh. Okay. Po për këtë, gjithashtu është edhe përfaqësues e shoqatës kombëtare shqiptare në mbështetje të grupeve vulnerabile dhe shoqatës kombëtare shqiptare jona shqiptare po në Itali besoj. Okay. Po për këtë dhe më shumë do e ftojmë në një lidhje direkte të na flas për gjithë. Ftoj Etleva Rapon nga Pistoja, mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Tirana, mirëmëngjesi Shqipëria. Përshëndetje dashur, mirëmëngjesi nga Tirana. Na flet nga Pistoja tani apo? Përshëndetje, po ju flas nga Pistoja, nga shtëpia, tash të mbaroj këtë mëngjes të bukur me ju dhe pastaj të nisem ditës së punës, rutinës së përditshme. Sa mirë. Faleminderit për festën dhe uroj që edhe për ju të jetë një ditë e mbar për gjithë shqiptarët. Kënaqësia është e gjitha jona, Etleva. E dashur, sa vite u bën që ti je në Pistoja? U bën pothuajse 22 vjet. 22 vite aty, okay. Ka qenë vendi i parë ku ke shkuar në Itali apo ke lëvizur edhe në vendet e tjera? Jo, në fillim jam stabilizuar për pak muaj në një provincë të Romës, pastaj u transferova këtu në Pistoja, sepse kisha dhe vëllezrit e mi, edhe jam prej 22 vjetësh këtu. Po, a është Pistoja një vend që të bën të dashurohesh me të dhe të jetosh aty, të vendosesh që të mos largohesh më prej aty? Atëhere, Pistoja, unë doja t'ju thosha që disa karakteristika, është qyteti europian i luleve, i pembe, okay. Është qyteti kulturës, në vitin 2017 ka qenë qyteti kulturës, një nga qytetet e Toskanës me një pasuri kulturore, artistike dhe arkitektonike, mjaft të pasur dhe të larmishme dhe një nga qytetet me një përqindje më të lartë të popullsisë shqiptare emigrante të vendosur këtu që në vitet 90. Okay. Por është edhe një qytet mikpritës në zemër të Toskanës, i rrethuar me borgje, domethënë me qyteza të vogla shumë të bukura, edhe me një kulturë dhe një mentalitet që në fillim duket pak i mbyllur, por pastaj kur e kuptojnë se ku kemi një shkëputje të lidhjes së internetit. Sa po pëlqen të gjithë prezantimi dhe biseda për Pistojën, se ka shumë informacion. Etleva e dashur, na dëgjon? Patëm një shkëputje. Patëm një shkëputje të vogël të internetit. Po më thoje për mentalitetin, dhe është gjë që më bëri përshtypje në fakt, se kur flasim për Italinë, flasim për një prej vendeve më alegro, më mendjehapur të gjithë Evropës, dhe si ka mundësi që në Pistoja pas ka një mentalitet të mbyllur, po më thua? Jo se është mentalitet i mbyllur, po duke qenë se është një qytet konservator i traditave, mundohen të ruajnë atë kur i thuhet zonën e tyre comfort zone, okay. Mundohen të ruajnë traditat dhe derisa të shikojnë vlerat dhe traditat e një komuniteti tjetër, çfarë do lloj komuniteti qoftë shqiptar, marokin, filipinas, kuban, okay. Ka pak atë momentin e parë, pastaj është ai qyteti që të ofron gjallërinë çdo nate, bukurinë e koncerteve, sepse është edhe qyteti botëror i Festival Bluesit. Domethënë që është qytet që mund të dashuroheni dhe t'ju dashuroj. Wow. Okej, okay, nuk kam vëti. Përshkrim romantik dhe jo, ishte një përshkrim, një panoramë e dur për ta kuptuar të gjithë qytetin. E për sa i përket banorëve, pastaj besoj që është një vend i vogël, nuk është me një dinamik të frikshme si qytet që duhet të vraposh. Jo, është një qytet që ka rreth 80.000 banor, ku mbi 10-13% e kësaj popullsie është shqiptare, flasin për ata që janë të futur mirë në jetën e ekonomisë së vendit, ka një përqindje të lartë pasaj të popullsisë marokine, filipine, por është një qytet multietnik, nuk është ajo jeta frenetike si mund tjetë në Milano apo në Rom, mund të gjesh edhe atë komshin për balë që të ofron atë kafe në mëgjezit dhe të thotë buongiorno tesoro, okay. dhe kanë atë dashamirësin, por padyshim ka dhe jetën e vetë të brudshme, ekonomike, të përditshme që
Dhe duhet është një gjë që kjo jetë ekonomike, një pjesë e madhe është në duart e shqiptarëve dhe për këtë jemi krenar. Absolutisht, mm-hmm. Leva e dashur na ka qelluar shpesh që sa herë vim në Itali të takojmë shqiptarë që janë të integruar më së miri, por edhe të arritur në punët e tyre dhe shpeshherë sipërmarrës. Është i njëjti shembull, po më thua, edhe në Pistoja me komunitetin shqiptar? Po. Komuniteti shqiptar tashmë pas 30 vjetëve është i futur në jetën ekonomike të biznesit, të marrëdhënieve interkulturale. Sërish, ajo është një problem me, por do rikthehemi përsëri, nuk besoj ti apo. Jo se ka shkëputje, po më vin telefonata. Okej. Që ka paguar interneti sa herë. Jam e impenjuar në një projekt të tjetër dhe po më shkruaj në vazhdim si po sot projekt për partin e kemi ju. Faleminderit. Faleminderit. Do të them që jeta ekonomike këtu është shumë e zhvilluar e shqiptarve. Janë një nga komunitetet që mbajnë përqindjen më të lartë të biznesit të konstruksioneve, në ndërtime dhe në rikonstruksione, një nga komunitetet me përqindjen më të lartë që mbajnë biznesin e pjanteve, do më thënë të bimve, të luleve, janë të futur mirë edhe në fushat e tjera të jetës, gjem inxhinier, mjek, gjem njerëz të cilët kanë hapur zyra konsulence, e vetëmja gjë që nuk kemi arritur akoma në pikën e duhur, marrëdhëniet dhe aktivitetet kulturore dhe artistike, sepse akoma nuk kemi gjetur atë, kur i thuhet, kurajin që të themi që ne dim të bëjmë edhe këto gjërat të tjera. Meqense sa po tham që numri shqiptarëve është shumë i madh, janë shumë të integruar, e bërë pothuajse një pjesë e Pistojas vetë shqiptarët. Po, a keni raste kur mblidhen komunitetin shqiptar duke festuar, po themi, në mënyrë shqiptarëshe, duke bërë ato gatimet shqiptare, organizime tipike. Organizime tipike shqiptare, jo thjesht organizimin e jetës në Pistoja. Atëherë, ndër vite, kjo është një pjesë e puzzle-it që nuk ka qenë shumë në Pistoja që ka pasur atë, kur i thuhet, fokusin e vetë. Përveç atyre festave tradicionale apo disa shoqatave, asociacioneve që kanë bërë aktivitete të thjeshta, por jo të mirëfillta interkulturale, kjo ka qenë një pjesë që tashmë komuniteti shqiptar këto vitet e fundit ka filluar të organizohet në mënyrë tjetër. Dhe për këtë arsye, unë doja t'ju thosha në kur i thuhet në anteprima përpara se gjithë të tjerëve, në vit në datën 25 qershor, këtu në Terme di Tetuço, që është pasuri e UNESCO-s, një nga vendet më të bukura me ujra termale dhe një nga vendet më të bukura nga ana arkitektonike, do të bëhet forumi i parë i Mesdheut dhe festivali i parë Alban Italy i dedikuar komplet kulturës shqiptare, biznesit, marrëdhënieve interkulturore dhe kemi një program mjaft të ngjeshur dhe për këtë u shkëput dy herë linja sepse po më telefononi. Okay. Po sikur atëherë ja paska vlejtur plotësisht et Leva. Okay, dhe ju urojmë shumë suksese edhe me projektin. Mm-hmm. E dashur të pyesim për Pistojën si një vend turistik për ta vizituar. Po flisim që në fillim të udhëtimit në fakt ditën e sotme, që është një vend që të ofron edhe arkitekturën, edhe historinë, por gjithashtu edhe natyrën. Mm-hmm. Por ti që ke jetuar gjithë këto vite aty, mund të na thuash akoma më mirë se çfarë janë gjërat më të bukura për të parë nëse vim si turist në Pistoja? Atëherë, gjërat më të bukura që mund të shikohen në Pistoja janë jo vetëm brenda qytetit, por edhe jashtë. Atëherë, Pistoja ka një ndër sheshet, një ndër tre sheshet më të bukura, që i thonë Piazza Duomo, më të bukura në Itali, sidomos për akustikën, për pamjen dhe për, kur i thuhet, potencialin arkitektonik. Në qoftë se vini në Pistoja, qendra e Pistojës ofron një panoram të jashtëzakonshme me kisha të mrekullueshme të vitit 1300. Okay. Ka një jetë movida e darkës, ndërmjet dy pjacave më të bukura që quhet sheshi i sallës dhe sheshi i ortaxheve, do me thënë i zarzavateve, ka ngelur nga koha e tregtisë vjetër që bënte Pistoja. Por po të dalësh jashtë qytetit, do të gjeni qyteza të vogla të mrekullueshme, të ngjiteni lart në Abetone, është një nga qendrat më të bukura turistike për dimrin, zbret poshtë në San Marcello, janë urat e para, ato që janë urat e gjata nga një majë e malit në majën tjetër, janë shumë të bukura.
ka borgje të tjera, do më thënë qytezat të tjera, mund të shkojmë në Kolodi, mund të shkojmë në Pesha, që ka një pasuri mjaft të madhe, ka parqe, kopshte zoologjike, ka site arkeologjike, dhe sidomos kohët e fundit, këto vitet e fundit, komuna e Pistojës i ka dhënë përparësi jo vetëm turizmit, atë çfarë shikohet mbi tokë, por edhe nën tokë. Dhe ka pasur një sukses jashtë të madhë ekspozitat soterane, do më thënë nën tokë, për të parë tre breza më poshtë se si ka qenë jeta këtu e për para 300 vjetëve. Wow. I kanë dhënë një rëndësi mjaftë të madhe ekspozitave kontemporane, arteve të ndryshme, aktiviteteve të ndryshme në përmjet qëndrave kulturore. Dhe këtu, ne si komunitet shqiptar, duhet të fillojmë të, kur i thuhet, të vëmë edhe atë shenjën tonë, edhe atë dorën tonë, sepse këtu na mungojnë që të kemi atë aftësinë për të hyrë edhe në kulturën, për të bashkëpunuar. Mm-hmm. Por okay. Pistoja është vërtet e bukur. Do vini, do gjeni verat më të mira, më të mira, do gjeni vende të bukura që bregdeti Toskanës nga Viareggio, nga Forte dei Marmi, ka vende vërtet të mrekullueshme. Kështu që në qoftë se vini në Pistoja dhe në Toskana, do ngeleni me gojë hapur, mjafton që edhe 10 minuta jeni në Firenze. Firenze ka brenda pasurinë e botës. Absolutisht. Okay. Tleva e dashur, do të uroj shumë suksese në të gjitha aktivitetet e tua dhe gjithashtu të falenderoj që ishe me ne këtë mëngjes dhe për përshkrimin kaq të bukur të Pistojas dhe do të shihemi aty tani. Faleminderit, edhe juve ju uroj një ditë të mbar, punë të mbar. Faleminderit për ftesën dhe përshëndetje ditë të mbar për gjithë Tiranën dhe shqiptarët. Faleminderit shumë e dashur. Gjithë të mirat, mirupafshim. Shkëputemi nga Etleva pasi e morëm edhe të gjithë përshkrimin për Pistojën dhe ishte përshkrim më së miri. Edhe e morëm vesh se si ishte vendi, morëm vesh gjithashtu që mund vizitojmë edhe vende të qinje. Kështu që do flasim në vazhdimsi edhe për këtë. Shkëputemi për muzikë, jemi me Ben Jeffet. Da dove quando